O tu thonë që video që ka i ban kë, dhezin ma shumë se të mija. Të kallzoni në komente që këti preferoni ma shumë videot e mija se të këtij. S'keni nevojë me kallzu veç këshërni në TikTokin ton, videot ku jam unë vet, ose ku jam veç unë në video, dhezin ma shumë, se njerëz të më dojnë ma shumë. Ose është e vërtet, ty të këqyrin veç pse shkruan Elona aty. Kush e di bre kush janë lirimi alla ile? Se di vëlla njerëz kur po na nalin në rrugë po thonë Lirim a ban me bo një foto me juve. Nuk po thonë Elona ban me bo një foto me juve. Pse ju vjen më? Kesh ju thonë ka dënë në komente kanë e doni ma shumë t'ja ma. E di që Pa tani... kallzoni. Jo, se tani kime hin, kime hin depresion. O, kallzoni kanë e doni ma shumë, a mua lirimin, O. e di që kam fitu që të loj kështu Kime ne, hi. me sy mshel, ej. Po shosho ti gjithmonë msheli ki si kina, ashtu s'është. Çka tu thonë? bre? Kime hin depresion. Këtë komente kanë më konë lirimi, lirimi, tani kime nis me kohë, As tani, nuk kam mi lexu se e di se kush tani. tani duhet më të mashtru one. Mos më pas kon one, kur një se kishin ditë kush jetë lere. Se kush jeti? Unë jam Elona. Po dhe, do me thonë kërkushi. Mos si jep flat vete. Jo s'pja flat vetës, qash e shumë, komentoni. Banja baja TikTokin, ke mos ba video kur. Nëse ka ma shumë lirem se Elona, kam Elona emrin e TikTokit veç lirem. A u kry? Qash, okej. Qaj që fiton, kena me bo një video, një minut, ku kena me fol veç fjalë të mira për tjetrin, okej? Veç Aj, komplimente. Okej, Veç deal. komplimente. Hajde. Votoni.